Që të simak të t'i kryva krejt punë se pëzu drejta të parabarta. Që? Uaj, kullu brosh! O, pa, ki, po që ka pe fshin, më i s'ka gjysore që e ku fshin. Pa, pa, jo, pa, valla, e kise pa, po, fet, e po në mungën. Po, që që i ka, te që t'asht edhe pak, o, pa, ki, po i kum qitë ki, ps, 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 i kum shumë ma heret, më i qka po ban, le se more, po që kush po vina i mësafer, ku, ku, në, ma jeme. Po de po. Ah, mai colim rușe, mai colim rușe. O, lohe, cu ce-ți cam percivi. E, po cam ce? Mă, nimă umbră colim rușe? Ba che, da asta pe bache mă dvedicca. Haide se. Ia, ia, se na peci mi martu. Po. Ești cu coje de de. Edhe mă t'kallzu drejten, kështu me nu e, thash, se m'kon hisht, te shpija jeme o bakir, e më shku pak, e me fshi pak, me ratu pak, se që so si më kom peqë, e morte të si më... Te shpija jeme të je, o e këllëm rrushe. Po, po, bakir, po te e shpija jeme por. A u, e djallit ta? Po, është e shpija djallit, po thashën e nuk shkaj pa të vetë ty. A, ne po, po shkën bashk, ne ma e latje. Yeah. Ja, ja, bakis se morën shujnë ata këjshia, thujnë, e ka pru burin e dytë, e ka pru në shpit burit parë. Shete! Ja, s'banë se morën, edhe për mështu në mën po me ty diqysh. Jo që të mire ke pru, jo jo mire ke me nuk këllum rrështë se në me pali dhe burit dytë në shpit burit parë, ja ty përshme. A vanu është? Jo, bre, bakis vanu na, hajde, hajde, e marte, e mërkure. Ejte, veç sunën, veç. Qysh? Veç sunën. E qa me bone vetëm këtu? Uhu, qyqe. Jo, vallohet, veç sunën s'ma shkanë, po me shku sët, edhe ato ka hakshomi mu këtyve. E që s'moj sante, nesën sa bakës me prokthejna. Nesën sa bakthejna bakje, edhe veç po shkoj për atëj pa ka shpise u bon, pa fshise ka pri kushë bakje me dojnë. Ani, vrej, kujtë më rësh, ani. Ani. E ta një këthena nuk, dhe ma unë, më së mërzete për mua. Ja, ja, së mërzete të bakija. Jo, po më shumë bakija vetën. Po, më së problem. Quh, quh më së vana. A mërzete është për mua? Për ty, po. A më mërzete vetën që rri, ja, për ty, po, valo. Ni me. Valo, e kërës për të shë, këllë më rrështë dësit, po më qabë. Ni me. Valo, e po. Jo, këllë më rrështë, e, u me nëzë spriti me dhe unë shka. Pelle... Me të mirë po merë edhe kur për bëne i kater. Me mes me thia. A te pido uise. Tha e kumë bodo buk hasër ta kumë lopë. Ho, zë e kumë rria. Që gërnaosi, ku e gërnaosi? Që kjo qeni, ku e qeno? Ku e gërnaosi? Allohi që! Kus keni far, plak keni një grull, shkallet e pusht, kus ke bo që e grulli? E be a? E po është du dojnë? Ja ty be në plak vira heq. Për nuk që e repa më duket. Kus? Ajo grulli e bo pështën, e njerë ka jivëte. Qa e grulli që dullë të pusht, a? Qa e jo, Allohi. Allah i le, e pas ke mo t'jali ka ke martu boba. A, baba t'ka pa thonë që nëse në vend që më martu ti, e baba më t'i rrit një pa të mesat, do t'më martu baba më lesë një zotit më rëftë. Ko? Ha, ma ke si të zonën e zi. Ko? Ko? Po jeti qënë qësë? Po shë asë do bobë që në shkova të në Gjermani. Po? E dhe shkova të Bali. Po? Qështë është Bali? Mirë, mirë, krejtë rahatë nëshë. Edhe po vëllim a qëtë një punë nga që atë një farë punë. Po? Besa i dhe isha dhe pori këmë bolit, atë ka prune e pori, si këmë dhe shë e bolit, si një të keqe. Po, po, mi qekje me pusht. He? Po, po në isha mirë pusht, atë i këmë posë mirë atë musë. E hamë në drejtë që në zënë në zezën të punë. Po? Edhe më këthym. Që të lasha sa të zënë në ratë? Po, t'yve.
Na, plan edhe. Mu tash më kthyqa më bobo, po në t'kesh më kthyqa. Jo, jo, s'ki, s'ki, s'ka, e di që bole bile që u ktheve. Pa, pa, qysh, ja, pa, pa, e ka po, të se, bole ma pa gjithë edhe punën. Pa, e, pa. Tash, po, u ktheve, qa më bobo? Po. A pe ma mirë me me ty që të rri benzin e kim? Pa, ma, e pa. A pe merë benzin, po? Po, po. E? A shpidon dhe të vërë? Ja, ja, njerë, ja, nashta nesla me kafe, nejse. E, qysh të? Qa kua, qa s'koha? Valohaj, kur gjo. Kurgjo që tu me qatë kolovërushën të eme po rrimë që tu guam gu hamare hamare qa me bo? Ja kolovërushën e a qështë pa tem kolovërush? Ja kolovërush e thamonet ti vish më nësh me thonë indja kumëri indja kumëri po qa është i tu? Ja posh po së dita ne papsh edhe kesh posht të ira i shonë mshel ati na gjoli posht që është po? Shka të ira mshel se e mi pat ka me di që ka bërë qdo pore, thash, hajtë masera t'ja marë, i shkon dhe ramë shiri shdole, e dikon, s'me dija i fa djoli, s'me dija s'ka u shku as. Po, po, dalë, dalë. E që atë ne ke bolje, mirë? Ty, po, po, pësen, që ashtu? E atë kanë dhej bolje që u konë Kosovë një dy dit. Ku? Në Kosovë. Në Kosovë, a? Në Kosovë, allë. A, jo, jo. Jo, dhe? Jo, po pëse, po më rrënë se, më ka gjithë boli punë. Tja, me nëjshë që unë që të ngëjshë ata bëjshë rrashë, me nëjshë që po mishet këtë rrënë mua. Jo. Po ti një natë ke bujtë e boli a dy edhe s'ka po kush me sy mo. Jo, që... Jo, që... Që më një bo, po në atë pak manaton. Po, po, në manaton. E, ke ditë që e djoli ka këshirë më në erëzu shpinë. A, ja, ja, jasë. Jo, dhe? Ja, s'ke ditë, jashtë të madhe ke kotin e dytë, ja unë e përdzej kotin e porë, se për mare i api të rejtë. Tërshan telefon, së të bëjke telefoni. E, këm t'i rëboli, edhe më ka orë këtë takë, boli, edhe o shku më morë vesh me të, e a i mu nuk o këtu. Kjo shpita shë tukëtje, është e juna. Ja juna, po është e bolit. Se jo e juna. Se ti e keshit i isën tone. Shmar e bolit, që e ka thu? Aja keshit, kër ju këm do. E mon men kër ju këm do. Pa? A ta këm lën katin e parë pu është ty? Pa? Aja këm lën bolit katin e dytë? Katin e dytë. E keshit i katin e parë? Pa? Do me honë i isën tone ke hongër ti. Në për kafe, dhe ishe, ba, a qa e muzike, më drevashe, ba, e tash boli e ka bli edhe katin e por, e komplet shpija është e boli, ti këtu mos ki kur gjë. Ja, bo, mirë këka po, fërë që pas ka bli. Po, po. Se tash e kam edhe katin e por. Ja, dhe, se a ke quq as posht, as nad, qysh e ke bo e gjithë, se t'ka lut boba si për gjak, më shumë le vetëm të. Plus e ke rajt bolin, i kum lom arq, i kum lom pare kur orë dhe ka qitë frigoriferin thot. S'ka orë t'morre me rajt. E, ta shetutje mo, ka këdu shumarja t'jolja. I zëti vetës je, thmis je, bërsh boba s'ko mo kur gjatë, ta kalon boba një katë, e ke hangër luqku luqku, ta shë. Ta bo zhjo t'i qarën. Qyshe pas e bo e gjeç? E qa po dhu më bo në tash? Tash rrinë me bobën që të ndash me nejtë edhe një dhe t'pesë më dakika dhe ka dush. Shkan flenë në kofët muzikës atje të aty dzingli dzingli. Ja, ja, bob, ja, ja, qëre. Lena dhe sonë të veli t'lej se e mdhjot e nesë, dalë për një zhjitë, mësë për marati. O, heq, heq! Pa, flenë që të e nesë, të tani më bënë zi. Ma në janë që e thiri boni në në, të kanë zënaj. Jo, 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 li, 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 su jo, për që po jetë sënë, veç. A të në ty që shpa lije, po në dhe më thonë, haqë këku dush, të konë shpia jemi, të shpia ju, në është jo? Jo, jo, së është e ju në, është e jemja, e lë është e boni, e ju e tja së është, i së të në ke hungër. Anë ke ofte ju tja, ane, ane më në e jetë sënë. Aaaaaaah!
Pasha se vëtër, s'ka faj hakija që i pribon syza që pa thas pasha. Kor t'u i ben për di, ja më t'u i ben për lu, ka me tas di që e marsha se. A i tesha kur vjen hakija lujnë për t'u i ben, a i se hune si shu, u mërë shahaj. Ja më qartë. E qeni, shpija i jenë. Shpija i jenë. Ja, ja, pa shojnë në balit. O, shtrejo, pa kjo, shtrejo, se te ka bo gjyse e natë, qërë. O, na, të mëshojnë një klinë që atje ku e lash. Të mëshojnë klimën. Se me bu më moshe knatën e nalje, uhu. Karnaç! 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 E pas ka zonë gjumi. E ka zonë gjumi gërnoqin. Shishë gërnoqin klimën qut. E, del dhe ke peshpisin, ju mëre. Që të kësmet, unë e mëra unë atina. Edhe kësmet, kjo dhe sa bas butët. Oh, dhe leke për shpiz. E shpija jun. Oh.